Albi dhe Gol ka zbuluar se së fundmi është një lidhje dashurie. Ajo ka publikuar një foto në Instastory ku shihet me partnerin e saj, por pa e zbuluar identitetin. Kujtojmë se Albi shijoi dhe eksperiencën në Big Brother VIP Kosova. Mos harroni të bëni like dhe subscribe në kanalin tonë.